Situata mes Kosovës dhe Serbisë vazhdon të jetë nxehtë edhe pse fund viti. Brukseli pretendon se palët pavarësisht nga progresi i ngadalt janë duke bërë hapa drejt zgjidhjes, por Prishtina pretendon tjetër gjë me liderët e shtetit që edhe njëherë ngren alarmin se Beogradi po planifikon sulme të reja. Por për çfarë bëhet fjalë, zbulojmë ekspertin dhe njohësin e çështjeve të sigurisë, zotin Avni Islami, që na bashkohet në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Mirë se u gjej. Së pari dua t'ju pyes, zot Islami, kemi informacione nga institucionet e sigurisë, ka theksuar zonja Osmani në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar. Sigurisht që ne nuk e vëmë në dyshim alarmin që ngrihet nga kryetaria e shtetit. Sa kohë ky shqetësim u bë publik dhe u përforcua më pas edhe nga kryeministri Kurti. Në dijenin tuaj, çfarë ka ndodhur? Ka realisht indicie për një kërcënim të radhës dhe përsëri në veri? Para se të ndodhte paraprakisht sulmi 24 shtatorin në Banjska, kryeministri i Republikës së Kosovës, zoti Kurti, pat paralajmëruar institucionet e vendit dhe ato ndërkombëtare se Serbia po përgatit diçka të keqe dhe se priten sulme të tilla. Dhe askush nuk e mori seriozisht nga bashkia ndërkombëtare dhe jashtë çfarë ndodhi me 24 shtator. Pra, të gjithë i demantoj sepse ndodhë diçka që nuk është dashur të ndodhë. Dhe të njëtën tashmë kemi një paralajmërim të presidentës së Republikës së Kosovës, zoti Vjosa Osmani, e cila paralajmëroj rrezikun se mund të ketë, ose ka indicje se mund të ketë ndonjë sulm eventual në veriun e Kosovës. Dhe të njëtën pra e përforcoj dhe kryeministri i Republikës së Kosovës. Unë në aspektin e sigurisë, shof se mund të ketë sulme të sinkronizuara të vogla, por asë se një sulm eventual i shtetit sërb në Republikën e Kosovës, sepse gjdo cenim i sovranitetit dhe integritetit të Republikës son është sulm ndaj aliancës veri atlantike, sepse Kosovës i garantohet sovranitetit dhe integritetit territorial me anë të rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit, e që është mandatuar KFOR-i si derivat i Aleancës Veri Atlantike. Dhe nuk duhet harruar se institucionet e sigurisë së Kosovës tashmë 20 vite kanë një potencial, kanë një profesionalizëm të lartë, ku u pa edhe me 24 shtator, po të këtij viti, dhe kështu zbashku, pra institucionet e Republikës së Kosovës, zbashku me ato ndërkombëtare, janë të gatshëm që çdo sfidë të përballen me një agresion nga ona e Serbisë. Pra ju thoni që kurse si nuk mund të ketë një Banjska të dytë apo edhe ngjarje si ato që u shënuan në fund të majit apo në fillim të qershorit në veri, se ato nuk ishin më pak të rënda. Un besoj që gjithë ato sulme të koordinuara dhe të sinkronizuara nga presidenti Aleksandar Vučić i kanë bërë të qartë dhe tashmë dihet adresa se kush është përgjegjës për se cilin sulm i cili mund të ndodhë në territorin e Republikës së Kosovës. Dhe unë nuk pres që të ketë një diçka të organizuar një sulm të madhë si kurse ai i Banjskës, sepse gjdo sulm i tillë do t'i adresohet presidentit të Serbisë dhe që ai do tjetë përgjegjës dhe do të përballet jo vetëm me forcën e bashkisë ndërkombëtare dhe të forcës së sigurisë të Kosovës dhe trupat të Kosovës, por do të përballet dhe me sankcionet dhe pasojat do të jenë të pa parashikueshme për shtetin sërb. E unë besoj që këtë shumë mirë e di presidenti sërb dhe unë nuk pres se të bëj një aventur të tillë. Dakor, nuk dua t'ju pyes se kur mund të ndodhë një gjë e tillë, sepse sulmi i shtatorit në Banjsk erdhi të paktën pavarësisht se pati disa paralajmërime, por erdhi befas kur palët po mendonin për dialogun pas trazirave të majit dhe qershorit në veri, siç unë i përmenda. Por ndoshta qetësia edhe në veri shkonte për shtatë Serbisë në këtë ditë të fushatës elektorale. Tani, zot Islami, ne flasim dot edhe në dijenin tuaj për shtim kontrolleve të patrullimeve, edhe në pikat doganore që lidhin Serbi me Kosovën, dhe çfarë do duhet kuptojmë nga fjalia që zonja Osmani përmendi pak më parë, jemi të gatshëm për çdo skenar. Vetëm duhet ta plotësoj atë çfarë ju e potencuat më herët dhe unë them me përgjithësi se sulmi i 24 shtatorit ishte i pritshëm dhe se kishte informacione të mjaftueshme për hyrjen e armatimit të rënd e luftarën Kosovë dhe të gjithë kemi pritur një ditë mund të ndodhë një Banjska dhe
për atë veç kemi parë se ndodhë. Pra nuk ishte befasi dhe nuk ishte që uzu në një pozit të pakujdesis nga ona e institucionit të sigurisë të Kosovës, për atë dhe unë mendoj se kishte informacionet të mjaftueshme dhe se institucionit të sigurisë të Kosovës, e në veçanti njësit speciali elitet Kosovës, ishin të përgaditura për një sulëm të tillë dhe ja që fitoria dhe eksperienca e tyre doli në pa dhe u zbraps një sulëm si qishte ai i Banskës. E kuptoj. Jemi të gatshëm për çdo skenar, një argument ma jepni për këtë fjali të zonjës Osmani? Po, është e vërtet që forcat e sigurisë të Kosovës tashmë veç ka filluar që të armatosen dhe se forcat e sigurisë të Kosovës është e gatshme që të mbroj cep më cep sovranitetin dhe integritetin e Republikës Kosovës zbashku me alatët tonë. Mirë po, këtë e vlerësojnë institucionet e shtetit Republikës Kosovës së bashku me Aliancën Veri Atlantike. Pra Serbia din shumë mirë, sepse do të përbollët me një forcë të jashtëzakonshme, me një moral të lartë, dhe se nuk do të lejoj asë një befaci institucion të Republikës Kosovës, pra konkretisht institucion të sigurisë e vendet. Dakor, dhe për këtë ka folur sot, para pak minuta është në fakt edhe Ministri Brendshëm Zveçla, e shojmë se çfarë thot për kontrolet dhe gatishmërinë e forcave të sigurisë Kosovës. Jemi dëshmitar se grupet të ndryshme ekstremiste qoftë nga Serbia, qoftë nga Republika Srpska, qoftë nga Malizi, por edhe nga Rusia, kohë pas kohë kam pas ekskurzione kështu në për teritorin e Kosovës, po flasën të kaluar. Ka pas fotografi të këtyre grupeve ekstremiste, sidomos ekstremit të djathtë, por ne sukseshëm i kemi menaxhu dhe neutralizu ata të cilët ka qenë rrezik për shtetin e Kosovës. Policia Kosovës, së bashku me prokurorin, e cila u thejë shëtimet janë duke bërë shëtimet më të mëdha në historinë e Republikës Kosovës. Pa tjetër, unë shpresoj se shumë shpejt dhe dalin me rezultatet preliminare. Kjo është edhe një ndër kërkisat që i kam adresuar edhe policisë, po edhe prokurorisë për mes policisë, që sa më shpejt ne të kemi një raport preliminar mbi të gjeturat nga ky rast, po edhe nga rasti i kidnapimit të tre policëve. Dakor, do të presim me shumë interes edhe këtë raport për sulmin e Banskës, por zot Islami, meqense është përmendur vazhdimisht edhe nga ana e zotit Kurti, dhe ka një vëmendje të shtuar vetëm ndaj Milan Radojčić, është vetëm ndaj tij apo edhe lëvizjeve të tij, apo Serbia ka edhe protagonistë të tjerë si ata që Radojčićin e ndoqën në Bansk në sulmin e shtatorit? Para se ta them mendimin tim për këtë, duhet të ritheksoj dhe të ndërlidhem me fjalimin e ministrit të punëve të mbrojtshëm zotit Xhelal Svesla. Duhet theksoj se Kosova nuk është e izoluar si problem në raport me Serbinë. Serbia ka apetite të gjera, pra ajo është e interesuar se ta destabilizoj Republikën Srpska, Malinezi, Macedoninë dhe Kosovën. Pra, gjendja sigurisë Kosovë nuk përkon vetëm me Kosovën, por çdo destabilizimi Kosovës do të destabilizimi Ballkanit. Dhe destabilizimi i Ballkanit sjell destabilizimin e Evropës. Pra, çështja e Kosovës nuk është çështja vetëm e Kosovës dhe Serbisë, por është çështje evropiane. Pra ndaj dhe Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të interesuar që ta ruajnë paqen dhe sigurinë Kosovës, sepse decidivisht dihet që Serbia është një vend fashist i cili vazhdimisht tenton që të destabilizojë vendet e tjera. Dhe qëllimi i saj është gllabrimi ose aneksimi i këtyre shteteve që të jetë dominante në rajonin e Ballkanit. E kuptoj. Dhe sa i përket pyetjes së juaj, se përveç Radojčićit, pra ai nuk është i vetëm, sepse prapa ti sfori duhet theksuar që qëndron shteti serb dhe ai ka antarët e vet, ka simpatizantët e vet, ka njësit elite speciale qoftë nga rajoni Serbisë, qoftë nga Kosova, dhe por edhe vendet të Republika Srpskas, të Malit të Zi dhe nga Rusia. Pra, Radojčić është një mini satelit i vogël i
presidentit Aleksandr Vučić dhe soher ati i nevojitet për qështjet politike të mbranshme dhe për apetitit e ti, e shfrytëzon Milan Radojčićin. Ju pyeta konkretisht për Radojčićin, sepse përveç se i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol që ka prerë dhe një fletë aresti për të, por edhe sepse Aleksandr Vučić në fakt të ka krahasuar me Adem Jasharin në jo pak rast, ndaj ekziston frika se ai mund të jetë edhe ndërkohë duke krijuar ushtrinë e tij. Shqeqoni, qëllimi i krahasimit të Milan Radojčićit me Adem Jasharin, ky është i pakrahasueshëm dhe është një krahasim banal. Sepse Milan Radojčić është një ekstremist i djathtë i cili shfrytëzohet për qëllimet të pushtetit sërb dhe për qëllimet të ekspansionizmit. Ndërsa Adem Jashari dihet se kishte luftuar për vendin e tij për Sirin. Ndërsa ky është një terrorist tipik i cili shfrytëzon mjetet të cilat donë që përmes mjeteve të dhunës, përmes ushtrisë sërbe, një pjesë të saj, ta aneksoj veriun e Kosovës. Shiqo, është e rëndësishme të potencohet, sepse Serbia dhe presidenti Aleksandr Vučić nuk është i interesuar për qytetarët sërbë në veriun e Kosovës. Ajo e donë vetëm veriun e Kosovës, sepse atje ekziston minira e Trepsës. Pra, Aleksandr Vučić e donë veriun e Kosovës edhe pasër vetëm ta ketë në juridikcionin e vet veriun e Kosovës që ta eksploroj një vend si që është minjera e Trepsës në veriun e Kosovës. Dakor, dhe për ta mbyllur, më qenë se është shprehur edhe një herë dhe është rikthyer ky alarm si nga presidenti Osmani por edhe nga kryeministri Kurti, të dy i kanë bërthirë partnerëve europian që të rritet siguria në Kosovë, sidomos rreth kufirit me Serbinë. Çfarë mund të bëjnë zot Islami partnerët e huaj më shumë? A ka një shërbim të shtuar, të përforcuar pas Banskës apo edhe pas paralajmërimeve të fundit në dienin tuaj? Absolutisht se kemi parë lëvizjet e shtuara të trupave të KFOR-it në veriun e Kosovës dhe kemi parë gatishmërinë e tyre po dhe vigjilencën që mos të ndërhyjnë grupe të caktuara në territorin e Kosovës. Unë besoj se një Banska të në këto momente dhe në këtë situatë nuk do t'i konvenonte as Serbisë që të ndodhte. Mirë po, një shtet si që është Serbia është i paparashikueshëm dhe institucionet e vendit të dhe të bashkësisë ndërkombëtare duhet të jenë vigilente dhe të mos jenë në befasi ashtu siç nuk kanë në befasi me 24 shtator. Dakor, shpresojm që të mos ndodh në fakt, shpresojm që ndërkombëtarët ta kenë luajtur rolin e tyre edhe përgjatë këtyre muajve nga 24 shtatori e më pas, shpresojm që realisht institucionet dhe autoritetet në Kosovë të jenë të përgatitura ashtu siç zonja Osmani e përmendi për çdo skenar. Zoti Islami, faleminderit shumë për kohën tuaj dhe mirë takofshim. Gjithashtu.